efektet e dashurisë, pasojat, domosdoshmëritë dhe dispozitat e saj. Dashuria ka ndikime, pasoja, domosdoshmëri dhe dispozita, qofshin këto pozitive apo negative, të dobishme apo të dëmshme, me lehtësime, shije, ëmbëlsi, mall, prehje, kontakt dhe afrimitet me të dashurin, ndarje dhe largim prej tij, mërgim dhe mungesë, gëzime dhe hare, qarje dhe dëshpërim, e të tjera si këto. Dashuria e lavdëruar është ajo e cila i sjell njeriu gjithçka të dobishme për jetën e tij në këtë botë dhe për botën tjetër. Kjo dashuri është adresa e lumturisë, ndërsa e kundërta e kësaj është ajo e cila i sjell njeriu gjithçka të dëmshme për jetën e tij në këtë botë dhe në botën tjetër. Ajo është adresa e dëshpërimit. Dihet se njeriu i gjallë dhe i logjikshëm nuk zgjedh atë që i bën dëm dhe dëshpëron. Kjo vjen nga ignoranca dhe padrejtësia, sepse shpirti më së pëlqen atë që e dëmton dhe nuk i sjell dobi. Kjo është një padrejtësi e njerëzit për veten e tij. Njeriu, duke qenë ignorant për gjendjen e të dashurit të tij, duke e dashur atë pa ditur se sa e dëmton ose edhe sikur ta di se çfarë dëmi ka në këtë dashuri, ai preferon epshin para dijes. Kështu, dashuria formohet nga dy elemente, të cilat janë besimi i prishur dhe epshi i qorthuar. Kjo është gjendja e ati që ndjek hamendjet dhe çka i dëshiron epshi. Si rezultat, dashuria e prishur vjen vetëm si pasoj e ignorancës, si pasoj e besimit të prishur, si pasoj e epshit triumfues, ose e një përbërje mes këtyre të trejave, duke ndihmuar kështu njëra tjetërën, duke prodhuar një dyshim apo një epsh, një dyshim që sjell përzierjen mes të vërtetës dhe të pavërtetës dhe zbukurimin e punës së të dashurit, ose një epsh që thret për të arritur të dashurin. Kështu, ushtria e epshit dhe e dyshimit japin ndihmën e tyre kundër ushtrisë së mendjes e të besimit dhe triumfi i përket më të fortit. Nëse ky fakt njihet mirë, atëherë dije se të gjitha pasojat e çdo lloji të dashurisë marrin dispozitën e asaj që ndjekin. Kështu, dashuria e dobishme dhe lavdërueshme, e cila është adresa e lumturisë, të gjitha pasojat e saj do t'i ketë të dobishme. Dispozita e saj është e njëjtë me dispozitën e pasojave që rrjedhin prej saj. Nëse njeriu i qan është e dobishme, nëse dëshpërohet, ka dobi, nëse gëzohet, ka dobi, nëse bie ngushtë, ka dobi, dhe nëse ndihet i qet, ka dobi për të. A i sillet rrotull gradave të dashurisë dhe dispozitave të saj, gjithmonë duke shtuar, fituar dhe duke u afruar. Kurse dashuria e dëmshme dhe e qortuar i ka efektet dhe pasojat e saj që të gjitha të dëmshme, duke e larguar njeriun nga Zoti i tij. Çdo herë që do të sillet rreth pasojave dhe gradave të saj, gjithmonë do të jetë i humbur dhe i larguar. Kjo është gjendja e çdo vepre të lindur nga adhurimi ose nga gjunahu. Çdo vepër e lindur nga adhurimi është një shtesë dhe parafrim ndaj Allahut Xheleshanuhu, sikurse çdo vepër e lindur nga gjunahu është humbje dhe largim. Allahu Xheleshanuhu thot: "Ata, sa herë që do t'i godas etja, lodhja e uria, kur të jenë në rrugë të Allahut dhe për çdo vend ku do të shkelin, e që hidhuron mos besimtarët dhe për çdo arritje kundër armikut, cili do qoftë, të gjitha këto do t'u njihen atyre si vepra të mira. Allahu nuk u ahumb shpërblimin vepër mirëve, çdo kontribut të vogël ose të madh që do të japin, çdo lugin që ka përcejnë, do t'u shënohet shpërblim atyre në mënyrë që Allahu t'i shpërblej më së miri për atë që vepruan. Allahu larg të metave qoftë ka njoftuar tek ajeti i parë se produkti i adhurimit dhe veprave të tyre do t'i shkruhet si punë e mirë. Gjithashtu, tek ajeti i dytë ka njoftuar se nga punët e mira që ata kanë bërë do t'u shkruhen ato më të zgjedhurat. Dallimi mes tyre qëndron se në rastin e parë shpërblimi nuk është prej veprës së tyre, por frit i saj. E kështu, për ta do të shkruhet një punë e mirë, kurse në rastin e dytë të njëjtat punë të tyre do t'i shkruhen si shpërblim. Atëherë,
le të meditoj viktima e dashurisë për këtë merit ashtu si duhet për të mësuar se çfarë fiton dhe çfarë humb. Do të mësoj ditën e paraqitjes atë që fitoj, se çfarë malli ka humbur kur e peshoj.